Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Debati për rishikimin e historisë është po aq i vjetër sa dhe historia vetë. Zakonisht në vende të tilla si Shqipëria, historia fillon është ciklike. Pra fillon nga zero sa herë që dikush vjen në pushtet. Dhe pikërisht kjo simbiozë e pushtetit dhe fiksimi i tij me historinë ka bërë që shpesh herë në ngjarje të shumta të shkuarës son të jenë në mjegullën jo të informacionit sesa të dezinformacionit apo të përdorimit të saj për arsye momentale, për atë momentit, kryesisht pra arsye me sfond politik. Prandaj sa herë rikthehet debati për rishikimin e historisë, sigurisht nuk i shpëtojmë dot edhe subjektivizmit. Përse ta rishikojmë historinë, përse ta riciklojmë figurën e Enver Hoxhës, pra dikush mund të thotë. E megjithatë është e rëndësishme dhe këtë e tregoi edhe kjo epokë e erët e tërmetit dhe e pastërmetit, se sa e rëndësishme është të vlerësojmë të shkuarën, sigurisht për të marrë vesh saktësisht si është ajo dhe për të nxjerrë mësime për të ardhmen. Përndryshe, historia rrezikon të përsëritet. Sot në program do diskutojmë pak sërish për historinë e luftës së dytë botërore, e cila jo vetëm që nuk është rishkruar, por vazhdimisht është ridebatuar dhe asnjëherë nuk është arritur një konsensus për këtë. Aq sa sot më shumë paradoksalisht i besojmë për ato pra pikërisht atyre që na pushtuan gjermanëve. Dokumentat gjermane të luftës së dytë botërore janë dokumente të cilat sqaruan dhe ndan një herë e mirë për shembull një debat vjetër, datën 28 apo 29 nëntor të çlirimit të vendit, pra ditën kur Gjermani i fundit pra u largua nga territori i Shqipërisë, një debat i cili vazhdonte prej 30 vjetësh, por që në fund nuk e përfunduan ne, pra po e përfunduan pikërisht ata vetë, pra gjermanët. Dhe e kam bërë këtë në një emision 2 vite më parë me doktorin e shkencave historike Marenglen Kasmin, cilin e kam sot me mua në studio. Marenglen, mirëmbrëma, faleminderit që jemi sërish bashkë. Mirëmbrëma, faleminderit. Pse është kaq paradoksale dhe kaq kontroverse si temë çështja e rishikimit të historisë? Është politizuar mjaft në këto 30 vitet e fundit, por po ashtu është bërë pre dhe emocioneve, për sa i përket rishikimit të saj. Dhe këtu kam parasysh emocione, se gjithmonë çdo luftim, si çdo gjë ka dy anë, kështu që në një farë mënyrë të dyja anët, të dyja palët e këtij konflikti, po i them, janë përfshirë emocionalisht në të, por duhet theksuar që më së shumti në këtë konflikt është rikthyer, apo si të thuash, ka hyrë në një proces revizionizimi, ajo palë e cila shikon pra qëndrimin e saj gjatë luftës më tepër në krah të poshtuesve se sa kundër tyre. Kështu që ky proces i cili ka hyrë në, madje mund të themi në këtë vitin e fundit, ndoshta në dinamikën e tij më të fortë për sa i përket zhvillimit, ka shkaktuar po ashtu një problem të madh të shqiptarët për sa i përket në pikpamje të përçarjes së mendimit, jo vetëm mendimit, por edhe qëndrimit ndërmjet tyre, sepse për aq kohë sa një debat historik kthehet në një debat politik, emocional dhe aq më keq ndonjëherë edhe në debat përfitimi, sepse ka gjëra që ndoshta edhe mund të përfitosh ekonomikisht nga ky debat, atëherë impakti që ka në shoqëri kjo gjë sa vjen dhe bëhet pra më i fuqishëm, palët ndahen, nuk diskutojnë më dot për gjëra të përbashkëta, për të cilat ne kemi dokumentacion të mjaftueshëm, qoftë shqiptar, por akoma më tepër dhe nga arkivat e huaja, të cilat në këto 30 vitet e fundit janë bërë të aksesueshëm. Në këtë kuadër, një arkiv mjaft i rëndësishëm që plotëson një dimension po ashtu të rëndësishëm në shikimin e historisë janë dhe arkivat gjermane, pra dokumente të cilat janë hartuar pikërisht për pushimin e Shqipërisë, dhe këtu dua të theksoj pak natyrën e këtyre dokumenteve, sepse do flasim për këtë sepse për këtë jemi mbledhur, po duhet kuptoj faktin, sigurisht ka dhe çështje përfitimesh, siç thatë dhe ju, çështje përdorimesh, fakti që sot ajo ndarja që ndoshta vazhdon, që ka nisur ndoshta nga mukja, vazhdon paradoksalisht edhe sot e kësaj dite duket ndonjëherë reflektonin sigurisht një njëjta ndarje e krave politik, por sa ndikon fakti që ndoshta themi dëshmitarët e atyre ngjarjeve sot janë akoma gjallë, pra nuk është bërë një shkëmbim i plot brezash, le të themi, që besoj do ta ftohte situatën apo jo. Patjetër, po për aq kohë sa ende sot artikulohen gjëra të tipit ne na duhet një pajtim kombëtar, sigurisht që kjo gjë tregon që debati jo vetëm që nuk është i mbyllur, madje është ende, siç e tham pak përpara, më i nxehtë, sepse vetë fjala pajtim kombëtar përbën në thelb një konflikt i cili më së shumti është i paqëm.
ne kemi nevojë për një reflektim kombëtar në pikpamje të historisë, sesa për një pajtim kombëtar. Dhe për të ardhur ajo që thatë ju, kur themi reflektim, do të thotë që secila palë shikon veprimtarinë e saj historike dhe reflekton ndaj saj. Të dyja palët kanë nevojë të reflektojnë. Por në momentin kur njëra palë vë në pikpyetje të gjithë zhvillimet, duke kërkuar të revizionizojë ato, pra t'i përmbysë plotësisht, atëherë sigurisht që debati vazhdon dhe bëhet ende më i egër. Pra, ajo fjala apo termi pajtim kombëtar në opinionin tim nuk qëndron, por ne kemi nevojë për një reflektim kombëtar. Që është qartë atje dallueshëm. Është fjalë e madhe, po për shembull është pak ditë më parë kur pash kancelaren Merkel që shkoi në Auschwitz dhe ajo s'ka një lidhje konkrete edhe për faktin se ai përket Gjermanisë lindore, pra është me origjinë nga Gjermania lindore, po në çdo rast nuk ka një lidhje të fortë saj me themi personale me nazizmin, po shkon aty, reflekton, rikërkon ndjes. Kjo duket edhe Gjermania, me thënë vërtet, nuk është një vend deri para 45-s, një vend me një kulturë të jashtëzakonshme demokratike, le të themi. Dhe Gjermania nuk ka patur në një historik të jashtëzakonshëm nga monarki, kalon në diktaturë, apo si Franca. Pra ka qenë një vend autoritar i mbyllur madje. I mbyllur dhe kjo, si duket solli dhe pasoi ardhjen edhe të Hitlerit në pushtet. E megjithatë, në këto 50, 60, 70 vjet duket që reflektimi gjerman është i thellë. Neve kjo nuk na ndodh. Nuk na ndodh se ju sillni si shembull Gjermaninë, po këtu më lejoni të theksoj që studimet më kritike për sa i përket Gjermanisë gjatë luftës së dytë botërore bëhen pikërisht nga gjermanët vetë. Pra nuk janë as historianët amerikan dhe as ata britanik, por vetë gjermanët. Kështu që ky proces i reflektimit, i cili filloi menjëherë mbas luftës së dytë botërore, ku për herë të parë ne kemi parasysh këtu gjunjëzimin e Willy Brandtit, pra kancelarit Brandt, i cili në vitet 70, mes vitet 70 pra bëri shumë bujë, është momenti i parë kur Gjermania në mënyrë dhe politikisht fillon dhe kërkon ndjesë për ato çka kishte shkaktuar gjatë luftës së dytë botërore. Kështu që nëse ne presim që edhe atë dinamik që ka patur lufta e dytë botërore në Shqipëri të na e zgjidhin nga jashtë, përsëri besoj se nuk jemi në anën e dur, sepse duhet të zgjidhet pikëspari vetë nga ne brenda, dhe këtu kam parasysh atë që tham pak përpara, largimi i politizimit dhe më së fundmi të merren me këtë çështje profesionistë, pra historian, të cilët në mënyrë të pandikuar, aq sa mund të jetë pandikimi, sigurisht është gjithmonë subjektiv, se çdo njeri ka bindjen e tij, por në një frym bashkëpunimi, duke ulur në tavolinë të gjitha rrymat e mendimit historik për kohën, të bien në një version të përbashkët. Po do të pyes për këtë, e di çfarë më përshtypën për shembull, po lexoja librin e Yusuf Kalos për blog. Sigurisht ai personazh, ai ka dy personazhe kryesorë me të cilët merret thelbësisht. Me Ramiz Alin dhe me Nexhmie Hoxhën. Dy gjëra që më përshtypën. E para, fakti që ai është dëshmitar okular dhe flet konkretisht për gjëra që ai ka parë dhe përjetuar vetë në vetë parë, apo dhe indirekt, po duke qenë prezent momente të rëndësishme dhe historike të Shqipërisë, pasi ishte jeta e liderit diktator, pra aty sillej e gjithë jeta e vendit për fat keq. Shikon për shembull tek mënyra se ai përshkruan Nexhmie Hoxhën është shumë më realist se ku përshkruan Ramiz Alin. Pra sa ndikon subjektivizmi në temin e analizën e fakteve reale? Ndikon jashtëmase shumë në momentin që bazohet mbi përvoja personale dhe jo mbi dokumente arkivore. Sepse ne duhet kemi parasysh që edhe dokumentet arkivore klasifikohen në disa kategori. Pra nga dokumente që ne i quajmë, paktën kur bëjmë leksionet e para me studentët në degën e historisë, dokumente të shkruara për një efekt impakt momental, pra siç janë për shembull raportimet ushtarake, dhe jo në dokumente të cilat shkruan për të na thënë diçka në ditët e sotme, të cilët sigurisht që mund të jenë të manipuluar. Ndërsa kategoria që ju përmendet hyn në kategorinë e kujtimeve, të përjetimeve, të cilat sigurisht që janë shumë të rëndësishme në trajtimin e historisë, por gjithsesi nëse nuk ballafaqohen dhe me dokumentacionin arkivor, pra dokumentacionin historik, mund të kenë edhe mund bien pre edhe subjektivizmave, pra sa do të shmangësh të kujtimet,
nuk largohesh nga kjo gjë, madje e formuluar ndryshe. Ne njohim sot pak kujtimet shkruar nga protagonistë historik të historisë Shqipërisë, pra, të cilët kanë arritur qoftë të vetë reflektojnë në këto kujtime. Kështu që parë në këtë pikpamje, edhe kontributi i zotit Kalo me librin, patjetër që është i madh, por gjithsesi në vërtetësinë historike, kategoria e këtyre shkrimeve duhet që patjetër shoqërohet dhe me një ballafaqim dokumentar. Maringlin, ti vetë ti thua që ulemi, duhet ulen gjitha rrymet. E megjithatë, le të themi në tregun mediatik, ti ke hyrë sigurisht me dokumentat, por ke hyrë dhe me kontroversialitetin tënd. Pra ti je një personazh kontrovers kur je në debat, unë të kam patur në disa herë në debate mbi historinë, kryesisht temën luftës dytë botërore. Edhe ty duket që herë pas here të mbizotron pasionin mbi ftohtësinë e analizës. Ndoshta mënyra Përse? Sepse edhe në moshë 3. Ndoshta mënyra e të folurit, sepse kjo është me natyrë, po nuk besoj se largohem në ato që them, pavarësisht tonalitetit nga përmbajtja e dokumentit. Pa dashur patjetër që ta përjashtoj, sepse sigurisht dhe emocionet ndonjëherë në debat patjetër që Po përse, ke ti një arsye personale pse e marr me këtë? Personalisht pasi kjo është, do thoja unë, pjesa se ky është debati më i madh i historisë sot, apo lufta e dytë botërore. Në pikpamjet e emocioneve unë kam patur, pra familjarisht me asirën palë, pra të afërt familjes, si qoftë me kraun themi të jenë angazhuar direkt në luftë nacionale çlirimtare, qoftë në kraun tjetër pra në forca nacionaliste, kështu ka qenë historia e paraardhësve të mi. Por për sa i përket qëndrimit që unë mbaj, unë jam arsimuar në Gjermani, pra edhe studimet e larta i kam kryer në Gjermani, pra në një farë mënyrë është dhe një shkollë krejt tjetër përsa i përket mënyrës së shikimit historisë. Dhe po ashtu kam fatin e madh që duke ju kushtuar, duke studiuar atje, jam kushtuar dhe pikërisht marrëdhënieve shqiptaro-gjermane dhe e vlerësoj dokumentacionin gjerman, e vlerësoj shumë, jo për faktin sepse i njoh këto dokumente, por duke patur parasysh edhe politikën gjermane dhe Shqipërisë. Pra pa patur interesa qoftë gjatë pushtimit, por aq më pak para pushtimit, duke patur parasysh edhe shkollën gjermane për sa i përket qoftë asaj të diplomacisë apo të asaj ushtarake, duke i ballafaquar sigurisht dokumentacion dhe me dokumentacion vendas apo dhe atë tuaj, këtu kam parasysh edhe dokumentacionin britanik, kam arritur në përfundimin që janë dokumente tepër objektive dhe që shumë çështje të paqarta ose të paqarta ndoshta jo, por shumë të diskutuara si pasojë e gjithë atyre gjërave që tham pak më përpara, japin një qëndrim mjaft të qartë, mjaft objektiv. Mos më thuaj që piknisja ose ngacmimi do ketë qenë pikërisht përsaktimi 28-s apo 29-s. Jo, arsimimi dhe kushtimi pra kësaj periudhe e cila, siç e thatë edhe ju pak më përpara, është edhe mjaft e diskutueshme. Pra për çdo studiues një fushë studimore e cila tërheq edhe ka debat dhe ka mundësi të thuash diçka të re. Por pra ndoshta edhe kjo 28-29 nëntori ishte një ngacmim i fortë. Ka qenë një ngacmim madje përderisa e përmendët pak më përpara për emisionin që bën para 2 vitesh, pikërisht gjetja e atij dokumentit thelbësor për datën mua më ka kushtuar një ditë tërë kërkimin në arkivin e Freiburgut, ku objektivi i asaj dite ishte që duhet të gjej një urdhër sa më të qartë për sa i përket largimit. Pra e gjetet atë debatin e 30 viteve e zgjidhet për një ditë. Por atëherë dalim te rëndësia e këtyre dokumentave gjermane që ne do prezantojmë sot së bashku. Pra bëhet fjalë edhe për histori politike të Shqipërisë apo jo? Patjetër. Kryesisht në dokumentacionin që ne do të shikojmë sot, unë jam përmbajtur linjës dokumentacionit ushtarak, për vetë faktin që është natyra, si që theksohem përpara, e tillë që dokumentacion që nuk të lët gabosh. Këto janë ndërtuar në formë ditare apo janë të klasifikuara shumë fillim që do të jenë dokumenta që do vlenin edhe për një epokë? Jo, ky është dokumentacion i gjithë i hartuar që t'i shërbente gjermanëve për kohën. Pra janë raportime ditore, janë përmbledhje raportime javore, mujore, janë ditar luftarak të ushtrisë gjermane, të cilët janë shkruar në kohën reale dhe nëse kemi parasysh parimet në ushtri që nuk ka komandant ushtarak që gënjen për situatën, mund të ketë në një paqartësi dhe mund të ketë dhe aty patjetër një element që nuk është plotësisht i saktë, por që nuk është shkruar për të na thënë historinë sot,
përshkruar për të përdorur dhe që t'i shërbente aktualitetit pra të asaj kohe. Por, nëse hym pra në të gjithë këtë mori dokumente, sigurisht që pushtimi është veprim ushtarak, por që synimi i parë pra është politik. Dhe raportet dhe dokumentacioni ushtarak përmban gjithashtu dhe vlerësime politike, sepse kështu hartoheshin dhe hartohen ende urdhrat, po t'i shikosh në ushtri. Pra në vend pushtuar, fillohet me situatën, pastaj vazhdohet me kundërshtarin e forcat e veta dhe kështu me radhë. Kështu që rëndësia e këtij dokumentacioni është shumë e madhe sepse i përfshin të gjithë elementet e nevojshëm. Dhe ku i gjetët ju këto? Kryesisht janë të Arkivit Ushtarak të Freiburgut, në të cilin ruhet gjithë dokumentacioni ushtarak i ushtrisë gjermane në luftën e parë, në luftën e dytë botërore dhe pas luftën, pra edhe dokumentet e Bundeswehrit sotëm shkonin në të njëjtin arkiv. Po ashtu informacionet mira në linjën politike ka dhe në arkivin e Ministrisë Punëve të Jashtme Gjermane në Berlin, sikurse edhe në arkivin e shtetit, në një nga filialet e arkivit shtetit në Berlin, Lichterfelde. Pra nga të tre këto arkiva vjen dokumentacioni kryesor për pushtimin e Shqipërisë. Por masa sigurisht. Po ti marrë me radhë. Atëherë ku flitet për herë të parë për një ose a mund të flitet në këto dokumenta që ka patur një qëllim temi të Gjermanisë naziste për të pushtuar Shqipërinë? Nëse shikojmë marrëdhënie shqiptare... Dhe përse, ose më saktë, doja ta bëhet kombinuar, pse ju la Italisë dora e parë kontrollit mbi territoret shqiptare në Ballkan? Historikisht, pra nëse shikojmë historinë e Gjermanisë në shekullin e 20, po dhe të Shqipërisë, Gjermania nuk ka patur asnjë interes direkt ndaj Shqipërisë. Edhe në periudhën e luftës parë botërore, ku sigurisht ishte Austro-Hungaria, që mbështete patjetër nga Gjermania, por që ajo e kishte, pra si thua, Ballkanin si zonë të saj. Sepse Austria ka qenë vendimtare në shumë... Patjetër. Jo vetëm edhe betejë konkrete, për Shkodrën, për shembull. Pra ka patur vendimarrje konkrete nga Vjena për Shqipërinë. Por gjithmonë mendimin e Gjermanisë nga mbrapa. Pra kur vjen puna, ishin pikërisht ndihma gjermane dhe garancia gjermane që i lejonte austro-hungarezëve pra të bënin ato veprime. Patjetër patën dhe një princ gjerman më pas që erdhi. Patjetër edhe ajo pavarësisht se ai nuk u njoh asnjëherë nga politika gjermane, madje as nga Kaiseri, nga Wilhelmi II si përfaqësues i Gjermanisë në të gjithë këtë aventurë, siç është quajtur 6 mujore e vitit, po ashtu dhe në periudhën e pas luftës parë botërore. Duhet thënë që në fillim vitet 20 ka një interes vetëm në pikpamjet ekonomik, pra të investimeve gjermane në Shqipëri, por me daljen e Mussolini në skenën politike, pra me fillimin e tij në Itali, qartazi që në vitin 24-25 duket që politika gjermane heq dorë nga çdo interes në Shqipërisë dhe thuhet që ky është një domen, pra është një zonë e cila do të drejtohet dhe do të ketë mbikëqyrje nga italianët. Dhe në shtator të 43-shit, pra për arsye ushtarake, pra me kapitullimin e Italisë, për arsye ushtarake Gjermania duhet që të pushtonte edhe trojet shqiptare, sepse pjesa më e madhe në frontin e Europës juglindore, mos po gjithë fronti i Europës juglindore mbaj pushtuar nga forcat italiane. Kështu që tërheqja e tyre nga lufta hapte, pra çante e vinë e frontit në Europën juglindore dhe nëse kemi parasysh planet e aleatëve për një zbarkim, pra hapja e frontit dytë që quhet, për një zbarkim në Ballkan, Shqipëria në vlerësimin ushtarak gjerman plotësonte kushtet më të mira për këtë zbarkim. Dhe si e tillë duhet patjetër në fakt kishte drejtë, pasi me të drejtë anglezët dhe amerikanët patën një interes direkt pastaj në rezistencën kundër gjermanëve. Hapja e frontit dytë pra zbarkimi do të ndodhte pra ne e dim në Siçili, po jo në pjesën përballë, pra në bregun lindor të Adriatikut. Gjithsesi, për arsye dhe motive të mirëfillta ushtarake duhet që Gjermania të sillte 2 divizione gjysmë rreth 36.500 forca kanë qenë kon më të mirë për të pushtuar pra dhe për të mbajtur këtë pjesë të fundit. Për herë të parë Shqipëria bëhet gjatë luftës së dytë botërore. Për shembull, ky është urdhri i divizionit numër 1 për pushtimin e trojeve shqiptare. Ky është urdhri i parë. Urdhri i parë 9/9/43, pra në bazë të këtij urdhri forcat gjermane vijnë në lëvizje për të pushtuar trojet shqiptare. Ky është veprimi ushtarak. Datën që 2 vite më pas do të shënonte edhe mbylljen e luftës së dytë botërore. Është thjesht rasti data, por në pikpamje politike, por dhe ushtarake, interesi i gjermanëve për Shqipërinë fillon në muajin qershor, më shumë korrik të 43-shit, ku merren masa, pra politikisht fillon interesimi,
raportet shumëta nga Tirana, pra nga konsulata gjermane për në qendër, për në Berlin, për situatën, patjetër. Konsulata e hapur që në vitin 1922, pra ishte tepër aktive, dhe sidomos në këtë periudhë. Dhe po ashtu ushtarakisht, shtabi i përgjithshëm fillon dhe bën vlerësimet se si do të reagonte nga kjo situatë e pritshme që ndodhi realisht. Kështu që ky është urdhri i parë i divizionit 297, ai që do të kishte vënë komandën në Shqipëri. Të njëjtën formë urdhri e gjejmë duke filluar në pikpamje hierarkisë ushtarake që nga Korparmata 21 malore, un kam prur vetëm të divizionit sepse një faksimile është, por ky urdhër vazhdon ka urdhër 1, 2, 3 dhe 4 kështu me radhë duke ju si thuash duke pasqyruar situatën dhe duke i urdhëruar këto forca si duhet të vepronin. Edhe për të mbyllur atë dilemën, nuk do thosha dilemë, atë debatin ndonjëherë që bëhet, ka qenë Gjermania, pra gjermanët pushtues apo jo, kur vetë thuhet urdhri numër 1 për pushtimin e trojve shqiptare, kjo patjetër në momentin që duhet pushtim, për pushtim është bezecun, pra fjala që Gjermania debat edhe një tjetër për sa i përket kalimtar e tjetër më radhë. Kalimtar gjermanë në të kohë ishin gjitha frontet, pra që mbas Stalingradit sigurisht që drejtimi i forcave gjermane që drejt Berlinit, por është një treqe e cila vjen me luftim. Kështu që nuk mund të fshihemi dot mbas fjalës kalimtar, sepse kemi një periudhë e cila dominohet qartë nga veprime ushtarake, nga veprime politike me ngritjen e qeverisë shqiptare bashkëpunëtore dhe kështu me radhë. Ndërkohë në këto dokumente flitet edhe për një plan për mbrojtjen kundër tanke në rast zbarkimit aleatëve. Në kuadër të masave që duhet merreshin, ky është për shembull një plan i mbrojtjes kundër tanke, pra këtu shikojmë Bregdetin shqiptar, një plan që shoqëronte urdhrat pra gjermanët kohës dhe masat që merreshin, ku është treguar Bregdeti dhe po ashtu shenjat që ndoshta duken pak se janë të vogla në përrukalime se si do të organizojë kjo mbrojtje. Ka plan jo vetëm për mbrojtje kundër tanke, sepse do zbarkonin aleatët, patjetër do kishin mjete të rënda, pra do kishin tanke me vete. Ka plan për artilerinë bregdetare, pra është një mbrojtje, pra janë masa që merren qartasi për një mbrojtje ndaj zbarkimit aleatëve. Ama kjo tregon që në objektivin e tyre ata kishin aleatët, pra armiku kryesor. Po ndërkohë duket sikur nuk marrin fare në konsiderat që do ketë një rezistencë në vend. Këtu tani është veçoria që do të ndodhte në Shqipëri. Në një takim që bëhet në muajin gusht të 43-shit në instansat e larta drejtuese, në sakt Hitler, Ribbentrop, pra të gjithë drejtues dhe ushtarak patjetër, pyetja që shtrohet është çfarë duan shqiptarët që mos na shkaktojnë ne probleme në këtë rrezik të madh që kemi, pra që është zbarkimi. Shqiptarët duan pavarësinë dhe bashkimin e Shqipërisë pa krijimin e Shqipërisë madhe. Madje gjermanët përdorin një term shumë interesant, nuk thon Shqipëria e madhe, po thon Shqipëria e re dhe Shqipëria e vjetër. Shqipëria e re është ajo që do të bëjë me gjithë Kosovën, që do t'i bashkangjitë, dhe e vjetër Shqipëria e vitit 1913. Ata e përdorin për herë të parë. Kështu që thuhet po në këtë tavolinë, po le ta marrin. Pra ja u japim diçka që as e kemi, as ta kushton, as nuk bëhet fjalë. Ishte diçka që në kuadrin e pushtimit ishte një... Le ta marrin. Kjo e lidhur po ashtu ngushtë me vlerësimin që i bënte politika gjermane në këtë kohë Kosovës, ku thuhet në mënyrë të qartë që leva e pushtimit ton, pra në mënyrë figurative, duhet vendoset në Kosovë, sepse ajo është një popullsi e cila bie dhe ngrihet me ne, sepse do t'i ofrojmë garanci ndaj rrezikut të vazhdueshëm serb. Pra pritej që bashkëpunimi dhe ashtu ishte në fakt, edhe krijimi i divizionit dhe Skënderbek e vërteton këtë gjë, që mbështetjen ta kemi më së shumti në Kosovë, sepse do ofrojmë pikërisht garanci ndaj Serbisë dhe patjetër edhe një bashkim i cili ndonse është fiktiv në kuptimin e plotë të fjalës, është ajo që ka ndeshur. Por politikisht mund të jepte fryte. Politikisht shikojnë për një tranzit më të qetë gjerman me territoret e shqiptarëve. Xhafer Deva, Recep Mitrovica, Bedri Pejani, pra janë pikërisht politikanët e parë të cilët gjermanët marrin kontakt dhe i përdorin. Madje dhe lidhja e dytë shqiptare e Prizrenit, e cila është pikërisht në vjeshtë në 43-shit, pra e krijuar e mbajtur drejtuar nga Bedri Pejani si kryetari i saj i parë me radhë, në dokumentacionin gjerman del qartë që është bërë në regjinë e gjermanëve, sepse kishin interes të bënin këto organizime me qëllim që të fitonin qetësi në këtë vend.
Pra qetësia i duhej në Shqipëri për t'u përqendruar pikërisht në armikun e tyre kryesor. Ndërkohë ka edhe një pikërisht për këtë ka edhe në këto dokumenta ka edhe një thirrje të gjermanëve për qetësinë e shqiptarëve plus italianëve? Sepse duhet kemi parasysh që në Shqipëri ndodheshin rreth 7 divizione të dislokuara në këtë kohë, pra në gjitha trojet shqiptare flas. Hapësirë e cila nga Gjermanë do të mbajë me 2 divizione e gjysmë gati, pra me rreth 36.500 trupa. Kështu që përveç se shqiptarëve, pra forcave partizane, kishte edhe një sasi të konsiderueshme ushtarësh italian, të cilët ende nuk dihen gjykimin gjerman që do të qëndrojnë neutral, do të dorëzojnë armët apo do të na kundërvihen. Ndërkohë pam një fakt doja ta kthenim këtë. Pra, një thirrje të asaj kohe, pra besoje sponsorizuar nga nazistët apo jo? Kjo është po e gjermanëve, ku ushtria gjermane vjen si miku juaj. Njëkohësisht edhe ajo që treguat pak më pas, pra një thirrje ku vlerësohet përsëri që ne kemi ardhur pra të detyruar, nuk kemi pra asgjë kundër jush, kështu që duhet që pra komandanti i ushtrive gjermane ka bërë si thirrje, duhet pra që ju mos na ngasmoni në misionin ton, sepse ne jemi mbështetësit tuaj. Dhe Kjo thirrje është një tregim i fundit i besimit që kemi tek ju. Ndreqni vetë qetësinë dhe rregullin dhe çonin në vend emrin tuaj si popull mikpritës dhe krishnik. Po duket e një farë kërcënimi apo? Po, sepse e gjithë historia e marrëdhënieve gjermano-shqiptare në këtë kohë është në fakt përveç se reprezaljeve të hapura që bëhen ndaj popullsisë, por po ashtu edhe ndaj pjesës që bashkëpunoi me ata si thua një marrëdhënie që funksiononte me kërcënim, edhe me kërcënim. Pra për çfarë sundohesh parulla e kohës, parulla e vjetër kjo, s'kishte nevojë shpinga gjermane. Duket edhe në thirrjen që është drejtuar italisht ushtarëve të dezertuar italianë, apo jo? Patjetër. Vorreste proprio spargere il vostro sangue e morire per comunisti, pra donit të derni gjakun tuaj dhe të vdisni për komunistët? Prandaj dhe ajo forma e kërcënuese që përdoret është që rreziku komunist, pra komunizmi, madje ka edhe thirrje të hapura ndaj bashkëpunimit dhe kundërvënies që komunistët pra bënin me forcat aleate, duke e thënë qartë që forcat aleate, pra aleatët po mbështesin komunistët, bolshevikët, të cilët janë e keqja e njerëzimit dhe kështu me radhë. Pra janë të gjitha thirrje, si edhe kjo që shikojmë, që bëhet për arsye të fitimit të qetësisë në vend. Kjo është e datës 14 shtator, 14 shtator, një ditë para futjes trupave gjermane në Shqipëri apo? Jo, gjermanët hynë në 9 shtator në Shqipëri. Kjo ka të bëjë me krijimin, pra me organizimet e para të shqiptarëve për të ngritur qeverinë, pra thirrur komiteti kombëtar, i cili duhet të dali, pra siç thuhet në fund po të shikoni, ka dhe emra, të cilët e drejtojnë, pra apo kanë marrë pjesë në këtë thirrje, pra janë masat e para që merren nga gjermanët për krijimin e qeverisë shqiptare. Sepse plani ishte që ne do të hyjmë ushtarakisht, qeveria pra shqiptarët duhet na mbështesin dhe të ngrenin qeveritë të tyre, sigurisht në dispozicionin ton, por që ndoshta mund bëjnë diçka për vete. Madje këtu ka një aspekt shumë interesant të një takimi që bën general Rendulic, gjerman, komandanti i përgjithshëm gjerman me vend komand në Beograd, i cili në momentin që detyron në 9 shtator Rosin, pra general Rosin që të kapitulloj, me të gjithë forcat e tij rreth 240.000 trupa, pra duke filluar nga Bregdeti Dalmate deri në kufirin grek, i thot në darkë, mbasi bëhet akti i dorëzimit, në darkë shtrohet një pritje në legatën gjermane ku morën pjesë edhe shqiptarë. Edhe ky general thot që duke i qartë që shqiptarët ishin shumë skeptik ndaj nesh dhe ardhjes tonë, sepse presin zbarkimin aleat. Dhe unë u bëra të qartë që nëse ju nuk do të jeni të gatshëm të krijoni një qeveri shqiptare, sigurisht në shërbimin ton, ne do të ngremi administratë ushtarake dhe masat që do të merren dhe ashpërsia e kësaj administrate do jetë shumë e ashpër se sa atë çka ju do të bëni vetë. Pra janë të gjithë elementët të pranishëm dhe kjo duhet. Në fakt kjo nuk rezulton shumë e vërtetë, duke pasur parasysh dhe masakrën e 4 shkurtit atë që ndodhi në Tiranë. Nuk është edhe ata që u vënë të shërbim gjermanëve ishin ndoshta edhe kaq. Nuk mund të shpëtonin dot shumë edhe po donin, sepse momente të tilla ka. Për shembull këtu kam parasysh qëndrimin e regjentit me Di Frashëri, i cili në një moment kur bie qeveria e parë Mitrovica, kërkon që të bëjë ndryshime qeveritare pa pyetur gjermanët, edhe i vjen me një letër kërcënuese nga i plotfuqishmi për Europën Juglindore Neubacher, pra i dërguar i Hitlerit, ku i thotë që ju jeni sepse duam ne.
Kështu që nuk mund bëni asgjë që bie kundër nesh të panapyetur ne. Pra është qartazi një qeveri kolaboracioniste, pra bashkëpunëtore dhe në shërbim të pushtuesit. A ka aspekte, se dhe kjo duhet thënë, pra a ka punuar kjo qeveri dhe ka bërë edhe gjëra që kanë qenë pozitive? Po sigurisht që ka. Këtu kam parasysh për shembull mbrojtjen e ebrejve. Është një bashkëpunim i shkëlqyer ndërmjet regjencës edhe legatës gjermane, sepse konsulli Shlip, pra gjerman, nuk ishte antar i Partisë Nacionale Socialiste, por nuk ishte shumë i dhënë apo nuk e mbështeste shumë, si thuash, atë që po ndodhte me ebrejt. Kjo e gërshetuar dhe me nevojën ushtarake gjermane që bënin disa lëshime, e gërshetuar pashtu dhe me faktin që nuk është se në Shqipëri ishte në vendet e evidentuara me një përmbajtje shumë të madhe hebreje, bën që ndaj tyre pra të... Do shta duke respektuar dhe ato që duket dhe që në dokumentet e parë, pra mikpritjen e shqiptarëve se duket nuk kanë dashur ta cënojnë edhe... Është mëshuar shumë, madje duhet theksuar që deri në momentin e fundit, deri në muajin madje shtator të vitit 44, kur dukej që Gjermanët po trikesh nga Shqipëria, Neubacher në mënyrë të çuditshme ende vazhdoni i jep prioritet kartës politike, diplomatike se asaj ushtarake. Pra dhe kjo duhet thënë. Pra ka ndikuar të temi në mënyrë se si Gjermanët edhe fakti që drejtuesit apo përfaqësuesit e tyre më të lartë diplomatik apo politik nuk ishin nazist thekur, le të themi. Është histori njerëzore, njerëzit e bëjnë edhe historinë, kështu që njeriu i gabuar. Pa e vërtet. Ndërkohë, sigurisht që këto njoftime të shtatorit 43 tregojnë që gjermanët ishin të informuar se çka po ndodhte politikisht në Shqipëri, dhe Shqipëria ndërkohë kishte kaluar një verë nxehtë politik apo me konferencën e Mukjes. Janë pikërisht sidomos periudha e Mukjes është një periudhë shumë intensive në pikpamje të raportimeve. Kështu që sa i përket Mukjes, e cila sikurse dihet është momenti ku shqiptarët ndahen plotësisht pra grupet shqiptare në njëri tjetrit, ka disa raportime shumë interesante detajuara. Për Mukjen është raportuar në 2 gusht, pra kur ende konferenca ishte në përfundim, është raportuar në 7 gusht për rezultatet, pra konsulli Shlip në Berlin bëhet fjala, pra linja diplomatike, është raportuar në 23 gusht, në 22 gusht dhe në 23 gusht. Pra është një periudhë e cila shumë e dendur, sepse dhe interesi, siç tham, ishte i madh, por dhe lëvizjet politiko ushtarake në Shqipëri ishin të mëdha. Kështu që kanë pasur ndikim gjermanët në rrjedhën e konferencës Mukjes. Apo thjesht e kanë ndjekur për të vëzhguar se çfarë ndodh në një territor ku priteshte të shkelin pas pak javësh. Mukja pikës pari skicoi gjithë politikën, pa rezultatet e Mukjes skicuan gjithë politikën gjermane ndaj Shqipërisë nga shtatori, pra gjatë gjithë, sidomos në fazën e parë, sepse grupet ishin të evidentuar qartë edhe për sa i përket pjesëmarrësve në Mukje. Konsulli gjerman raporton që nga të gjitha këto grupime ne nuk mund të arrijmë dot marrëveshje vetëm me elementin komunist, por me Frontin Nacional Shqiptar, ndërkohë thotë që balli kombëtar na ka dërguar lajm që nuk do të luftojë kundër gjermanëve. Pra që këtu fokusohet dhe vendoset edhe interesi ndaj një grupimi dhe në mënyrë konstante del që me komunistët nuk bëjnë dot marrëveshje, kështu që duhet të fokusohemi dhe pala tjetër. Megjithse dhe për këtë krah duhet thënë që një marrëveshje lokale arritur është ajo e Beratit. Pra ku vendoset pra që në muajin tetor, pra të 43-shit, ku në Berat forcat partizane rrinë në qytet për krah atyre gjermane. Çfarë del nga shikimi i dokumentacionit? Pra ka patur fillimisht marrëveshje edhe me forcat partizane. Sepse gjermanët ishin të hapur të bënin marrëveshje me të gjitha forcat mjafton që të kishin qetësinë e tyre. Por nëse shikojmë në mënyrë intensive dhe nga disa dokumente... Kjo do të thotë që nuk i konsideronin komunistët shqiptar si komunistë mirëfill, i konsideronin thjesht si një informacion paramilitar apo ushtarak, pa interes fare. Pra s'kishin interes. Nuk kishin interes se çfarë do ndodhte edhe me Shqipërinë pas luftës. Ata deshën që në këtë kohë që do jenë në Shqipëri të synojnë qëllimet e tyre, të ruajnë jetën e ushtarëve të tyre, të përfitojnë nga ekonomia e vendit, sepse sikurse në Shqipëri dhe në gjitha vendet ishte Shqipëria, pra ishin vendasit, shtetet e pushtuara që duhet kujdeseshin dhe për të financuar ushtrin gjermane që pushtonte vendin. Në Shqipëri ndodhi njësoj. Çfarë flasin konkretisht këto dokumente pikërisht për këtë marrëveshjen e Beratit? Se kjo është shumë interesante. Kjo është interesante dhe madje se gjithmonë është shpolur gjermanë, ballistët në pozicion neutral, partizanët që janë ata që zgjodhen që në vendim që të shtinin ata, por ndërkohë ka patur marrëveshje dhe mes nazistëve dhe partizanëve. Ka patur, madje mund thuhet edhe sot në fakt për herë të parë se nuk ka dalë nga asnjë koleg tjetër, se
Për sa i përket marrëveshjes, ajo është e pasqyruar në dokumentacionin për anëtarët luftarake të divizionit 181 malor që ishte vendosur në jug të Shqipërisë. Partizanët, pra me stanu Janikun përmendën gjermanët, çuditërisht asnjëherë Gjin Markun, i cili do dënoi pikërisht nga Enver Hoxha më vonë për këtë marrëveshje, bien dakord që të mos luftojnë kundër njëri tjetrit, pra pavarësisht se mbajnë armët, pra po mos i përdorin kundër njëri tjetrit. Dhe kjo funksionon në nivel bashkëtonin në Berat bashkë. Bashkëtonin të paktën për një periudhë 2-3 javore, pra është në këtë kontekst. Pastaj shikojmë që gjermanët fillojnë edhe bëhen skeptik në këtij bashkëpunimi, sepse shikojnë që edhe interesi i partizanëve, pra të Beratit, ishte që e njëjta gjë shtrihej edhe në drejtim të Lushnjës, madje në drejtim të Bregdetit. Interesant, se ndërkohë kishte ndodhur temi për Lesha apo Betejë e Libovolës. Interesante është po ashtu që në Berat funksiononte një marrëveshje ndërkohë që në kuç të Vlorës luftoi. Pra kjo është çfarë do thotë kjo? Kjo do të thotë që lëvizja partizane ishte e paorganizuar apo? Jo, sipas vlerësimit gjerman të kohës, pra të komandës gjermane, është që partizanët po mundohen të përfitojnë nga kjo marrëveshje në lokale, të shtrihen më tepër në drejtim të jugut, me qëllim që nëse ndodh zbarkimi alat, pra ata e heqin dhe e sjellin si një udhëzim të britanikëve për të mbajtur këtë qendrim, me qëllim që në momentin që ndodh të zinin territorin politikisht dhe ushtarakisht dhe pra si të thuash të ishin një pikë mbështetje nëse do të ndodhte zbarkimi. Në këtë moment pra bëhet diku rreth mesit të tetorit apo diçka më parë ky vlerësim dhe gjermanët marrin vendim që kjo marrëveshje nuk mund të funksionojë sepse siç duket madje thon hapur që janë bërë të paturp sot komunistët në kërkesën e tyre, kështu që marrin vendim që ta prishin marrëveshjen dhe të sulmojnë repartet partizane. Pse? Sepse kishin ndodhur përpjekje edhe në Kuçov për shembull, që gjermanët i referojnë dokumentacion me fushat naftëmbajtëse të Devollit, kështu e quajnë Kuçovën. Pra kërkojnë që të zaptojnë sa më shumë territor me qëllim që ta kenë ata në dorë të gjithë situatën. Nga ky moment, pra kjo marrëveshje prishet edhe vazhdon edhe në këtë territor pra lufta. Ndërkohë që, siç thash, interesante është që rreth e rreth pra në gjithë territorin luftohej, ndërkohë vetëm në Berat funksiononte. Pra është një marrëveshje lokale, e cila në pikpamje të vlerësimit si organizat, po them apo si parti, të paktën në dokumentacion nuk është e mbështetur, a mund ketë patur udhëzime verbale nga Enver Hoxha, ne këtë nuk e dim. Se kjo është interesante për të kuptuar, domethënë, okay, këtë e thon gjermanët, por nga ana tjetër kjo sigurisht tregon që vija e komandës në temin lëvizjen e majt, pra në lëvizjen e ushtarake të komunistëve, duke që linja e komandës ishte ende e dobët apo? Më shumë se e dobët, unë do të thosha... Ndoshta kjo reflektoi edhe mënyrën se shkoi edhe mukja. Edhe e dobët patjetër, sepse mundësitë e komunikimit nuk është se ushtria partizane kishte aparatura radiomarshe dhe që në kohë reale njoftoi. Por ndoshta duhet thënë që është një moment edhe për këto forca pra partizane riorientimi, rigrupimi në bazë të interesave ndoshta dhe të udhëzimeve që mund të kishin marrë. Por në fund kësaj ne kemi pastaj urdhrin e shtabit përgjithshëm i cili e dënon si marrëveshje pra që duhet ndërpritet dhe kështu me radhë. Pra janë zhvillime të cilat ndodhin shumë shpejt edhe në një kohë pa qartë për të gjitha palët. Por ama duhet kemi parasysh një gjë që element tillë mund gjejmë dhe herë të tjera për sa i përket bashkëpunimit. Por ne kur vlerësojmë në histori shikojmë qëndrimin e organizatave politike. Pra shikohet vija që përcakton partia apo grupimi dhe jo individi, sepse njerëz që dalin nga rreshi do ketë gjithmonë. Po t'i kthehemi dhe historisë së ballit kombëtar. Kjo marrëveshje e Beratit ishte themi një marrëveshje pragmatiste me një shkelje syri dhe nga lart, apo ishte një dalje nga arreshti? Të parën nuk e themi dot, sepse nuk kemi dokumentacion, ndërsa për sa i përket pragmatizmit patjetër që është ajo që sapo tham, që në pritje të zbarkimit mundoheshin që të fitonin terren. Të njëjtën gjë bën në këtë kohë edhe balli kombëtar. Ju treguat pak më përpara një hartë nga ato që kemi prur. Dhe i rikthehemi përsëri asaj të ashtu quajtur masakër, megjithëse ashtu quajtur ndoshta duhet hequr sepse kam parasysh këtu fjalën kam parasysh vrasjen e 67 ballistëve nga brigada e parë nga Mehmet Sheu, të cilët
realisht janë vrarë pra në lushnje, janë ekzekutuar nga Mehmet Shehu, por që pretendimi që bëhet edhe sot që kjo është një akmarrje pastër ndaj forcave nacionaliste nuk qëndron, sepse po të shikojmë hartën, pra që në shtator, kjo është një nga disa hartat, ne shikojmë që në lushnje kishte forca gjermane. Dhe sipas raporteve gjermane, këto forcat ballit kombëtar të Isaman e Sërliut dhe të tjerë ishin duke ruajtur qytetin në llogaritë gjermanëve, ku ishte një trup sanitare, pra një trup mjekësore, pra jo një forcë mirëfillt ushtarake. Dhe ballistët pra ruajnë pikërisht qytetin ndaj sulmit që bëri Mehmet Shehu. Kjo e shkaktoi. Pra ai mbasi u sulmua, u thye sulmi, i kap këto forca dhe pastaj i ekzekuton si bashkëpunëtor të gjermanëve. Në fund se pjesët parë... Por thelbi është për ta mbyllur është që të dyja palët politike mundoshin të fitonin terrenat. Pra ideja është, pra këthe kemi një marrëveshje në Berat mes partizanëve dhe nazistëve. Në lushnje kemi forcat balliste. Në lushnje kemi forcat balliste që bëjnë të njëjtën gjë me gjermanët. Po nga ma kemi forcat partizane që ekzekutojnë 66 apo 76 pjesëtar të ballit për me të njëjtin motiv me cilin kolegë të tyre në Berat kishin bërë të njëjtën gjë me gjermanët. Pra, e thënë në kontekstin aktual të themi një analize politike, pra nëse tentojmë bëjmë një analizë politike të vendosur në atë kohë, i bie që praktikisht partizanët apo lëvizja e majt e armatosur komuniste në Shqipëri, parim kryesor të saj në këtë kohë ka pasur parimin politik, jo ato çlirimtar. Të dyja jo, flasim për partizanët. Pra, patjetër që gjatë luftës ka patur ishte në çlirimtar, po duket që ka patur në këto fazë, pra, të fundit 43-shit, qëllimet pastra politike. Jo vetëm. Po patjetër, se derisa momentin që në Berat bën marrëveshje me gjermanët, në lushnjë vret ballistët se bën njëjtën gjë me gjermanët, i bie që bëhet fjalë për kontroll politik. Që nga krijimi i asaj force, pra si çdo forcë politike, synimi patjetër që është pushteti. Rruga që duhet të bëhe kjo gjë ishte spari lufta, pra organizimi çlirimi i vendit, pastaj ardhja në pushtet. Të dyja forcat politike kishin të njëjtin qëllim, sikurse ka çdo parti politike sot. Por ajo që bën dallimin është rruga që u ndoq. Element të bashkëpunimit, element edhe të krimeve që janë bërë, patjetër që po. Patjetër që ka ndodhur, pra nuk mund të përjashtohen. Por ne vim në momentin që mbas kalimit kësaj situate të parë, duhet që si do orientohen forcat politike shqiptare në lidhje me aleatët, pra me ata të cilët në mënyrë të qartë ishin shtetet dhe aleanca që përfaqësonte vlerat demokratike, përfaqësonte vlerat demokratike, apo filloi të jepte shenjat se po përfaqësonte forcën fituese të kësaj lufte? Jo forcën fituese, sepse britanikët, aleatët, edhe pragmatizmin e shqiptarëve janë munduar gjatë tërë kohës që të bëjnë të gjithë shqiptarët të luftojnë kundër gjermanëve, sepse për ta qoftë edhe një jetë ushtari britanik apo amerikan të shpëtojnë në frontin tjetër, ishte që me vlerë. Pra, e thënë në këtë pikpamje, u munduan... Po ta bëj pyetje ndryshe. Në rast se gjermanët, në momentin që do futeshin në Shqipëri, pra nuk do ishte një moment tërheqje, pra nuk do ishte një moment mbushje një boshllëku që lanë ish aleatët e tyre fashist, po do ishte një lëvizje e pastër ushtarake për të forcuar kontrollin në një zonë, në një moment kur ata ishin mirë nga pikpamja ushtarake. Shqiptarët çfarë pozicioni do kishin? Pozicion të njëjtë? Partizanët çfarë pozicioni do kishin? Pozicion të njëjtë? Do ishin për një marrëveshje lokale si ajo e Beratit, apo marrëveshja do të ishte pak më solide? Me nëse ne nuk mund ta gjykojmë dot, por nëse vazhdojmë prapë me nëse është që italianët për shembull nuk kishin njësoj si gjermanët. Ishte një pushtim i cili kishte edhe një bazë ideologjike në të. Dhe ne shikojmë që njëri grupim e lufton qysh në fillim këtë gjë. Pra, duke filluar me rezistencën antifashiste që nga krijimi, madje para krijimi Partisë Komuniste për të ardhur në konferencën e Pezës si organizimi i parë që themi kombëtar apo fillesat i organizimit tillë për qendresën dhe për luftën ndaj pushtuesit, për të ardhur, pra është një proces i cili vazhdon. Kështu që ne jemi në kohën ku shqiptarët e dinin çfarë ndodhte. Pra nuk mund pretendosh për asnjërin palë që nuk e ndiqte zhvillimin e luftës. Sikurse e dinin shumë qartë që në 41 me kartën e kusht 41 të Atlantikut,
ishin shprehur të gjitha, si të thuash, drejtimet që duhet të ndiqeshin në këtë luftë. Pra, e para, nuk do të ketë asnjë njohje ndër të tjera, pra asnjë njohje ndryshimi kufish që ndodhi gjatë luftës dhe për më tepër nga nazifashistët, me idenë që mbas lufte, sikurse kishte ndodhur luftën e parë dhe siç ndodh çdo konflikt, do të bëhet një konferencë paqe e cila i përcakton gjitha gjërat dhe synimi kryesor që mobilizimi për të shpëtuar të keqes njerëzimit që ishte në shekullin 20, nazizmi bashkë me fashizmin. Kështu që në momentin që orientimi bëhet për të kryer luftën, sigurisht dhe me elementet politik dhe të pushtetit, patjetër që po. Por në plan parë të luftës janë të qarta. Atëherë këtu vim në momentin tani pse unë shumë shpesh e kritikoj qëndrimin e ballit kombëtar në kuptimin të gjithmonë të vlerësimit historik. Sepse ishim pjesa e arsimuar e vendit dhe nuk mund të mendohet dot sot që nuk e dinin se çfarë po ndodhte. Dhe pikërisht bërja si që ju thoni që shqiptarët e dinin dhe këta nuk e dinin? Jo, e dinin, por besuan që me forcën e armëve gjermane do të eliminojnë kundërshtarin politik, sikurse edhe ai kundërshtari tjetër e kishte patjetër në plan parë këtë gjë. Dhe kjo gjë ju mundsua. Thjesht partizanët ishin më me fat, thoni ju. Jo më me fat, sepse nëse vazhdojmë me nëse, po opsioni ngeli i hapur. Balli kombëtar do të kishte ndetur minimalisht neutral në këtë konflikt, ndoshta mund kishte qenë përsëri viktim e luftës për pushtet dhe e marrjes pushtet nga Enver Hoxha, por ama qartë si një viktim, por bashkëpunimi, edhe këtu do dalim te dokumentet që i keni pak më pas, e shkatroi, pra azjesoi këtë kartë. Pse? Sepse po të shikojmë raportet gjermane, mbas vlerësimit mukjes, pra gjithmonë në mënyrë të vazhdueshme thuhet balli kombëtar premton nuk do luftojë kundër nesh, nuk do luftojë kundër nesh. Ndërkohë që në mukje merret vendim që do bëhet një luftë pra e përbashkët kundër fakt italianët, përmendën gjermanë nuk përmenden fare. Po ndaj këtyre që do vinin çfarë qëndrimi do mbajë, ndërkohë që garancitë ishin dhënë, ju thatë pak më përpara a kishin gisht gjerman në mukje. Konsulli gjerman lë në rreshta të kuptohet që ka qenë i përfshirë. Sipas pikave thotë që unë kam dërguar. E para, e dyta, me njëherë 3-4 ditë, 5 ditë avërsisht mbas mbarimit të takimit mukje, Ribbentropi kanë tavolin marrëveshjen e mukjes. Prandaj dhe u skicua politike pushtimit pikërisht duke orientuar me grupet pra politike. Kështu që të gjitha këto gjërat të bëjnë që ishin të përfshirë dhe në mënyrë të vazhdueshme pra jepet kjo garanci dhe vim te pika ku mbas në tetor të 43-shit, këto forca ndahen përfundimisht njëra nga tjetra. Tani kemi në shtat. Okej, një sekond. Do shkojmë një ndërprerje shkurtër publicitare dhe flasim pikërisht për këtë fazë delikate, pikërisht për fazën kur gjermanët vinë në Shqipëri, me sa duket, pasi kishin dhe sigurinë se marrëveshja e mukës pra do të shtonte, edhe në çfarë mënyrë pra themi palët shqiptare do të përçahen. Rikthehemi pas pak.